Të dashur dëgjues të Radio Marisë e Kosovës, të dashur mërgjimtar të misionit katolik shqiptar në Zvicër. Sot po ju drejtohe me një porosit të veçant me rastin e vizitës e Radio Son, që do t'ja bëjmë misionit katolik shqiptar në Lucern, nga e premtja deri të djelen, pra nga një deri më tre mars të këti viti 2024. Kjo vizit ka një qëllim të shenjtë të bashkoj zemra tona në lutje, falenderim dhe mbështetje për radion ton të shtrenjtë. Në këtë udhim shpirtëror jemi të dëshëruar me ndje bashkimin ton dhe misionin ton të përbashkët. Dëshirojmë të lutemi së bashku të shprehim falënderime për ata që janë tu na ndihmu dhe të shpalosim edhe çëllimet dhe, dhe dëshirat tona për të ardhmen. Të gjitha këto për nder e lavd madhit Zot e Zoj zbekume, që ta ndihmojmë njëri një tjetrin në rrugën ton drejt Krishtit dëshirojmë me përcjell mesajin e dashnis, shpresës dhe për këtë kemi nevoj për pjesmarjen tuaj. Donatorët dhe mbështetësit tanë deri më tash i kanë dhanë Radio Marisë Kosovës një fuqit veçantë, por nevojitet edhe kontributi juaj, kjo nuk është thjesht një thirje për me dhanë financiarisht, po një ftes për mu përfshi në mënyr aktive në gjanat shenjta, me qenë një pies e këti misioni gjdo pjesmarje juaj, gjdo lutje dhe gjdo ndihme juaj, ka me ba dalimin. Ne nuk jemi vetëm një radio, jemi një familje. Juftojmë të na bashkohin në këtë ullëtim të bukur të besimit dhe solidaritetit. Bashk mund të ndërtojmë një komunitet, një familje të fort, shpirtrore, që ndihmon një një tjetrin zbashku me zojnë e bekume në rrugën drejt dritës krishtit, Ju inkurajoj që ta shpërndani këtë thirje me të afërmit, me dhe familjarët tuaj të tu iftua ta mu bë pjes e kësaj sfidet madhe. Në bashkëpunim, ne mundemi me bë shumë për me përhap fjallin e Zotit zonin e krishten dhe për me ndihmu radion ton me u bë dhe maj fort dhe e qëndrushme. Radio Maria këtu në Kosovë ashtu të hapat më dhaj në shërbim të besimtarve dhe qytetarve kove të fundit janë të ndodhë në gjarje me rëndësi për unë dhe u e popullit ton drejt krishtit. Ne këto i shojmë si shajt vullnetit zotit që nafton me ju përgjigj edhe për mes medjave që të arrim të sa më shumë prej tëne. Kove të fundit i peshë vynim zotë do të gjergji, më ka lutëm për me marë për si për edhe një mision mjaftë sfidus, por shumë i rëndësishëm, që është për cilja e neofitëve, do të thonë aty ne që në pakzu kohëve të fundit kishën katolike dhe t'jem pran tyre edhe ata tyre që janë të interesuar për fen ton. Në këtë drejtim më nevojitet ndihma a juj, që tjetë kjo një mision i përbashkët, pa ndihmën tuj është shumë vështirë mi u përgjigjë kërkesave të mëdhajat kohësonë. Dëshira ime dhe i peshvit është që Radio Maria e Kosovës me qenë një mjetë ndihmuës edhe në këtë drejtim, për me i arrit edhe këta vlazën e motra tona shqiptarë, jo vetëm në Kosovë, por edhe në diasporë. Unë edhe pse jam shumë ingarku me përgjëtsin e drejtimit Radio Maris Kosovës, e kam pranu këtë dëtyr me shprese, kam e qenë një iniciativë e gjithve dhe jo vetëm e i peshvit dhe imja sepse dëshmitar të fesë jemi thirrur me çan gjithë dhe shumë besoj që dhe ndihma juaj nuk ka më mungu që të paktën përmes Radio Maris Kosovës me dhon kontributin me ndihmu vllazënve motrave tona shqiptar që janë pagzu ose që dëshirojnë mu paguojnë kishën ton katolike Nëse në ndihmoni financiarisht, na kemi me mujtë ma leht me i ka përcy shumë pëngesa teknike, kemi me mujtë ma leht me i arrit njerëzit e interesum për fenë tonë, por edhe kemi me ju ndihmu ma për shtatë shumë, qof me inqizime, qof me transmitime, apo takime që kemi me vazhdu mi pasë. Si që dini tashme kemi filu takimet katolike të Kosovës, tash për tash në Lapushnik, Gjdo të dijele gjatë kreshmeve, e shumë shpresoj që kjo nisë me pasë edhe mbështetjen tuaj. Qyshtash juftoj gjithve juve që dëshironi me dëshmu për fejnë tuaj, me në lajmru e me gjithë qef i transmitojmë qoftë në radion tonë, qoftë në faqen e posaqme takimet katoliket Kosovës. Dëshmia juj kam e ngroze emrat e tjerve e kam ju ndihmu mu forcu edhe ma shumë në fejnë. Dëshiroj me falenderu misionarin ton në Lucen, do më anton Uka, që po na mundëson me ardhe, me ju vizitu, e me ju nëzit, me marë pjesë në këtë mision, që po ne është vullnesa e Zotit, që na jep shprej se besim për një të ardhme matë mirë për dioqezën tonë, misionet tona, por edhe për popullin tonë në Kosovë e diasporë. Pra të premëtën me një mars jemi në emen bryke, në mbrëmje e lusim zbashku dhe në kryqit në orën 19.30, pas ta e kremtoj meshën e shajt. Shtunën jemi në vetroz në orën 18.00 e kemi meshën e shajt, kurse djelen në orën 13.00 kemi me filu promovimin e Radio Maris Kosovës në surse, do me thënë 30 minuta para meshe. Ma jenin menjë lutem. Do të dëshmojmë me disa prej stafit tonë dhe një vullnetar i radioson. E janë i të dielën 30 minuta para meshës, ju jo lutem që të qëndrojmë disa minuta së bashku, por edhe t'ia ja kushtojmë Zotit meshën e shenjtë për gjithë ju që ta lusim zojnë e bekume që po na dërgon tek ju, që të lutemi për njetët uja familjarë dhe personale pas meshës keni me pas mundësin më shërby me disa botime që i kemi ba kove të fundit dhe kështu të mështet një Radio Marine Kosovës financiarisht. Faleminderit për përkrahjen tuaj të deritaneshme, të vazhdueshme. Zoti ju është përbleft siç ju ka shpërblyer siç di ai më së miri. Le të bashkohemi në këtë mision të shenjtë, të bëjmë disa hapa përpara dhe të bëjmë një ndryshim pozitiv së bashku për popullin tonë Kosovë e diasporë. Ju falenderoj para prakisht dhe ju bekoj në emër të Radio Marisë e Kosovës. Me respekt, Dom më shtjefë drejtori i programit të Radio Marisë e Kosovës.